4 vetë në një avion, përse në gutët ka i shumë Gjermania që të të bëjë shqiptarët. Emigrantët shqiptarë dhe të vendeve të tjera që shkojnë në Gjermani për një jetë më të mirë, por ja dhesohen nga autoritetet e atjeshme me një ngutë të madhë, duke shpenzuar dhe i në 100.000 euro për dy të dëbuar. Absurti që shtron pyetjen përse ka i qëngut nga shqeveria i Gjermane për të rjadhesuar emigrantët e paliqëshëm, ka bërë që të nisin debate sociale dhe politike për mënyrën si po shpenzoen parate taksa paguazve Gjermanë. Agencija e lajmeve DPA që citon Noah Pikall, vë në dukje se në disa raste, shpenzimet për fluturimit e dëbimit arrin në dëmbi 100.000 euro për një ose dy persona që ishen të detyruar të lërgoesh nga Gjermania. Ky vend nga deportuar kundër dëshirës mbi 6000 e 2000 azilkërkues vetëm në periudhën janar-qershor 2022. Pjesa më ma e madhe e tyre janë nga Shqipëria dhe nga Maqedonia e Veriut. Emigrantët, kryesisht djemë me vajza në moshë të re, por edhe plot familjar, janë dobuar si refugjat që nuk kanë përmbushur kushtet për njohje të azilit. Raportohet se rreth 2000 klandestinë të tjerë, mes tyre qindra shqiptar, po të bëhen duke u dërguar në vende të tjera jashtë Gjermanisë dhe jashtë vendlindjes së tyre. Në të gjitha rastet janë konsideruar klandestinë që duan të buar nga vendi pavarësisht dëshirës dhe nevojës për të qëndruar aty. E gjithë kjo është një val operacionale dëbimi e cila për i kushton qeveris federale. Rëtë 600.000 euro janë paguar vetëm për mini-charter që janë avion që meren pos posaqërisht për dëbime dhe riadesojnë me një fluturim rëtë 4 persona. Këto fakte po kritikohen nga partia e majtë. Qëndrimi kritik është mbajtru nga grupi parlamentari i partisë së majtë në bundestag. Grupi parlamentari i majtë ka kritikuar praktikën e mini-fluturimeve charterë është e habitshme se qëfar burime shë që janë të gatshme të përdorin qeveria federale dhe qeverit e landeve për të lerguar njerëzit nga vendi. E me gjitha të, qeveria nuk tërhiqe. Ministria federale e brendshme ka bërë të ditur për mejtja gjermane se marveshe e koalicionit parashikon një ofensiv vëria desimi për të zbatuar në mënyrë më të vazhdueshme dhe të rrimin për të lerguar klandestinët nga vendi.